Ozum, fikrim hatırlamamız istedim mi? Evet, hani hiç planım şiş bilmez. Sadımaz bir bakı didir hayatım uzatı. Bu acı diyor, tritan ben roşu. Oh, fix far taşınızı, fix far. Oh no. Oh, so here, Carla. What? Orada düzgünse adı çıkılar diye atmak efrecit nazaka kontu miyem of tek şampır tüsay miriye bu tacım ikenem bazana uff çüça laşna mazana sana Roma vs box ete en vaydiler kış kanali hildes nukam ni intro tamak çüça popülörkte derisa. Tukë një intro, tamam? Qova, me zhjem qusët, se kam pasi vinit mersh në kallë dhe dje. Hangover. E nisim ditën burë, si që duhet. E thonë në qokë një. Qanë në hangover. Pim në islim, së zërmës për në pjetë cigarë, qëta shi. O zërmër, se në që arritë mustaqë, të zërmër, e në po me o rritë. Qështë se janë full fire. Në më bëdojmë të. E të së më vajlë. Është motës. Të shi, është pisa jemi preferume e ditës bëmi naqë, o këpto. Here we have our beautiful palette. Se bësh o ka o zemrë, se të bësh shumë. Po bëmi super i bukur o zemrë e në shife. Ja o zemrë e vëmë mjekër, të shi të vishëm i o zemrë. Nisim ditën të amon si që është për të nisë. Në të taku që i kërejnë o zemrë. Duhet me taku Florin, duhet me pijë kafe. Oh, se i bukur, i bukur. O zërëm që ja super fëtotë, sëmë të zërëm e du në veshë që. Qa kohë e sëtë, ma, të sëpërë dëshë. Favorite outfit of the week. Po bëhem gati, më vesh atletet, që da mi. Kena pas shumë kritika, që më kanë thonë, që e kërë të thoi o zërëm, të shumë nërma që du ma që këthoj, se duhet me pas qik. Femininitet, a kupto se shofin femrat e thonë shiky që nga ndryshë nga tjera. Një ato majtë Doreza sot. Jo Doreza heke, zera. Majtë Doreza bore, o zemra, se fëtë në kalkan, një ashtu kalkan. Do takojnë Florin, në kohën se o marrë në qëllë, dhe o marrë tani, e në do e limë për i kafe, se sëm për mu hapë sytë. Alo. Jo, bro. O, më zemra. Kër jo, zemra. Kër du të kohën a me pi kafe? Takojnë në ta, e gati ti. Sot vesh atë lejnë, ja dolla. Mirë, zemrë të konë në këtë pokë i lajgjë, a zemrë. Fiksu zemrë të shi në gatë mi të akur lejnë. Kera ik, kera ik. E në shif në kërë të konë. Jena në kalqeto të shi, kena të ku lejnë, o rejnë, o zemrë. Zemrë! Formën do të mirë, o zemrë. Po presim në atë, sot i shofim i qikë mufësat e rejnë. Ka të rëngot të gjime bomë mirë, o zemrë. Si që shifë një zemrë, rrisë di me lujtë farë. Po s'keni pa akoma mjeshtrin e futbolit, Flori këtu o zemrë. Që ka mërë Dorezat e mija, ka më qenë portier. Jo se m'ka në rrasë portier, portieri është aji. Qërë si nesër, vështër. O zemrë, gëmë t'im t'i qikë një zemrë, gëmë t'i qikë një zemrë. Jena t'u pritë qëna. Gjithmonë me vënesë, me zotë masë, sigur. Po e taj gjujdhja? Bojzer, Klas 9. Që 5 vjetë o zemra, boja, unë futbolën të të babi ditë për ditë o zemra kurse, u këta? Edhe lartë farë më thonë mu ato mu, ju të bësh super futbolistë dhe të qojnë me këtë Barcelonë, në Madrid, të dhe, o, fiks farë o zemra. Pas taj, kjo është më të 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 të
Remrena. Qa mi bolla. Në mësiu zemra. Përse ajo fulla shëgjërit të kej, që e fillon të pia, urtos. E lashu të bojnë very lesh, po da kisha vazhdu. Të mga jo zemra. Kam besim të ty mo vla, e di që dhe kisha rrit super lartë, në kisha rrit maja. Në rrë, zemra, burash. Vesh nga faja sajt, një gjot, debile, bëdo lajshë. Më shkrujti. Zemra, mu mosh dëmtu gjoni keq fare, kam pasi super dëmtim para një 5 viteve. Ako mos po shoro, se ka qenë dëmtim super i rënd, keq fare. Që e që ngele në spital, me një dy muaj. Po, ma ne no jeta. Dhe bora operacion, po mos kisha gjoni në, ta shifshin ta. E, o zemra, dhe ishim të dy më zemra, dhe ishim gjartë fare o jeta. Dhe ikim time në nëjë suflaj që? Do, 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 Zemra po më barë ku kërë kërë, së faqë, së faqë! Së faqë, ma s'kallë qëtë e së faqë, o zërë! Së faqë! Kena ullin kafe të ashe, pinë kafen e njësë, të zemra për qefin e kena marë. Kena marë. Së faqë, zemra. Na që e në kujtë kemi marë. E kodë vështirë, arruhone. Këtë dole i okrimoni, omikroni, lokinoni. Omilesi. Jam omileshe, zemra, që t'ki omileshi. Po e gjithë gjone keqë, omo vla. Zbje halë janë rufë. Ta hefë këtë foto, omo vla, që i vejherë si kam dalë. Po, kapi me dole, zemra, kapi me dole, kapi me dole. Po mos ma shëf plaka, mos se kam dalë me cigare. Si jena qëna të buvërën. Ja të nga të lizetën. Ja të hongër suflaqë. Zemra ku e market? A zemra, këtë që nga të mlandër më kanë cilë. Broskit e mi, broskit. Ju put fort nga Shqipëria. Ju përshëndesim zemra. Këtu jena ofër një veni qikë shumë kripi, si që të thonë ato në lëndër. Tuk jena një shpi që është ofër në dyshim. Një shpi aljensh. Një shpi që mund të kultivojmë në i gjatë. O zemra, jena me i me një preru. Ju prezentojmë o zemra me shpin më të shmenë me gjithë Shqipërinë. Prezentoj me shpinalin. Që lujtë atë njëme? Tu zemra. A vetëm shumë atë shtutitshme. Tu zemra, këtu da kësha si lishin, on. Ha? Këtu da kësha si lishin. Oh, zemra, i what fuck? Mo të shqit një derë. Ka qenë shumë dyshe këtë dera, zemra. Ma që vrin zez, më thonë dhe. Zemra, ka pasi koga ljeni, rëpë sa koga i me kaq në. Nëse shqit në këtu sipër, ka vetëm shumë ma që si... Rëpë të zemra. Shpjegon Madi o i gjoj kuqe me i sytë barë. O zemë që iluminat. S'kena prikë zemëra se jena burra. Mue pas ka kamër më zemëra. Ka kamër? O zemëri, zemëri. Që kësha jo? Duhet me i në dyshanë o zemëra se duhet në blej gjësë dhe të takoja të emra. A, po folti më jeta që ke lucky boy tonight. E, që e këto lini si? Po pse ka kështu me shqime? Goca kanë shqime? Se më goca kanë shqime? I qëtër zemë. Këtë marë zemë. Ka të një dekë për i paketë zemë. I paketën e të tretë s'kinë që ta për gjopë. Po, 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 Stim të baj o zemë. E, o zemë në atë, dhe me marrë gjithë një nga një, o zemë po s'bënë. Da unë e ti ma atë o zemë. Apo nuk shkodë në të baj me dashën o zemë dhe qa s'ka me anë. O zemë, kështë të marrë vetëm o zemë. O zemë, pra. Munga të këmëshin. Abisa. Ate ndin kënë, ndin kënë. O zemë, si oja loja, hit, smash ose pes. Jabidi bubi di babadu bu. Smash or pes. Së është smash i bje. Nëse është pesi bje... Dua Lipa. O, zemra, smesh o zemra, smesh një veri në qinë, i qinë o zemra. Smesh o zemra, ti rekë. O, fiksimi im, Dua Lipa. Imaginot kështë i dashën që një gjatë Dua Lipës. Imaginot të kështë i dashën që një gjatë Dua Lipës. Uwe, qësë kështë? Kështë ma majtë në plamë dorës o zemra, si princesh, si kukull Barbie. Sa super pira kja. A ti maje dhe brunë, dhe maje dhe pionë, si qenë pionë dhe... O zemë, së qera e brunë, a rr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 
mos. Të bora. Po zemra. Po zemra, di kë pash duart për këteja? Po më jeto. Gjej ose. Po më zemra. Ma të vogël ajo sa një derë. Po të vogël. Di kë pash?
Andrea, no! E ma me c'una o cosa, e ma ne men që ka thonë dhe bëj trupin e Andres e bëj për 2 javë. O zemra, zemra po ta shi... Këtu basi, o zemra, a kupto, o kaloj vitëria. Vitëria. Nu jirë, nu misi që të ratë p***. O zë... Dhe palaj më në burë, që bën partin demokratike. Ua, rop, të zemë, po si a boni, ma si a boni, sare, sa të punë, rop. Fi do vi, a ma e merë, tu do jemi, do vi prapë në pushtetën e kanë për ta pata. Do dali fjalla. Vëllin, mes sheshit, si burat. O zemë, ra. Talbë. Kujtëre, ja ta është vedës më duke. O zemra, na shifni të si, o zemra, sa lartë jemi, o zemra, tërgojtë si, tërgojtë. Argon prej meje, e shkuar e harruar, e shkuar e harruar, më qoft, dita kur t'kam njo. Karaj qift e ngerën tu, tu lak. Se zë thë më zemra, ta t'gjojnë, të më nga tërgu ne që s'kena ne, femra, ku ne kena... Ne kena ja 50 kare. Së djetë sa ajo që ofa ty, ne më shumë se si qka pa dhe i në gjithë jere me vetë. Dë që më bëta jo, ma? Pa bëdë mu, ti e di unë, ja krepi, je rezik, që që thun dola, ishtë thë, po ku më mërë, mërë peshë, ka bresh, ka qenë këto? Ja për lua, unë jam... Ua, ropë të zemra, ri ma bë mu, ti luan, i the unë. Hrë, edhe të jam rumar, edhe të jam normal. Dhe komun me nduf, ka s'kam kritik o pilit, dhanë qëm. Emri jem ku të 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 qakini, adresa hajo në Chicago, mirë se në vini. Unë e bora e pari, basta, basta, stop, me kohës, Madrid, Rolls Royce. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Shik, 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 të bojë, zemë, shik, shik. Basta, basta, po me rast. Zemra, faleminderit që na ndoqët. Zemra, respekte ju vera zemër. Ju puthim çuat e lëndës së zemrës, jo i mot muzeit të zemrës, bashkëtoni zemra fort lart të zemrës. Boni like, comment, subscribe. Faleminderit që bashkë video. Çfarë doni zemra, shoj ju çfarë ju doni zemra. O flor kam vllah, kam vllah ore, tu shumë, tu shumë. Faleminderit që pa video. Shifë në video në radhë zemra. Hajt shnet.